ndashë aty. Ishi i lartë te pjesa së ndonisë. Po, kuptoj, është periferi. Po, periferi zonë. Po, periferi zonë. Suecia, kështu që nuk është pjesë e shërbimit, jo detyrimisht pjesë e shërbimit civil, por sido qoftë rekrutimet në përmjet portalit. Kështu që... Kush është në Instagram? Ku je ti? Aplikove me departamentin? Pastaj ku kam prova, jam futur aktualisht ke diplomacia publike ke sektorit diasporës. Sigurisht që procesi kur aplikova ishte një problematik që më shtoi dyshimin. Konkretisht edhe pse kisha përcaktuar atë eksperiencën, nuk kishte parë ke letra që kishte dorëzuar ke dati, por ankimova pastaj edhe u pranova tek testimi. Kështu që u shumë edhe dyshimet që kisha. Pasa vazhdoj procesin normalisht, edhe aktualisht jam i emuar e sektorit diasporës. Që ishte eksperiencë e ime. Edhe për praktik mund të them që edhe aty ka pasur disa në thojza dështime, sepse ishte herë aty që kisha përbuar për praktik. Pasa bërë praktikën në palët e mësuesit jashtëm, edhe pasaj praktikën në palët e MMSR-s që u hapë për të gjithë vendit. E kjo pasaj bashkë me kontratën më nësumë që të bëtë ajo kornizë e një keqarë dhe më zosh në kontaktuar për një vend në më përjo. E së pensë, dhe ku... Po dhja në sërë? Po e në një, unë në aktoj ishte specialiste, rajtimi të legislacionë, në edhe unë kam aplikuar për në etatit, edhe tashme janë e mëruar në Departamentet e Ministrisë Publike, por aty në Shqipëri, në fillim ishte bëra praktikën 3 milionë, përmes programit praktikë elektronike. Më pas kontrata një vjeçare, që siç e tha dhe djali, i demon shumë në plotimin e kriterit për eksperiencë punë, që përgjithsisht gjitha shpallet që bëhen në DAP kërkojnë eksperiencë punë. Dhe më pas aplikova në departament, edhe bëj gjithë procedura për rinë në shkime në intervjita dhe rita në orë në të fitohë në parë? A zë qënë rast të veçanë, se normalisht nuk fitohë në parë në asjerë? Shpesh nuk fitohë në parë. Po praktika e kam dinuar? Ta. Në për praktikën në parë. Dhe kam të jetë një së programë e praktikën në parë? Dhe gjithësisht nuk fitohë në parë, është... është konkursi vështirë, nuk është letë. Edhe krijo ideja sigur po të bëjnë hile, sigur po t'javin edhe që meritonë, për pastaj, kush këm ngull, më tutje, unë kam takuar edhe që kam fitu për herë 6-7, unë kanë humbur 5 herë,
ose 6 herë dhe kanë insistuar dhe kanë fituar. Se është konkursi një eksperiencë në vete për ta për të ndjekur tamam hapat për të tamam ato aplikime dhe gjitha. Po ajo që është e rëndësishme është që është krijuar një bazë. Sa janë bërë tani që kanë hyrë me konkurs? Kanë kandiduar 50.000 vetë që nga 2014 dhe nëse nuk gaboj janë edhe 2500 që kanë hyrë me këtë sistem. Është goxha selektiv, po 2500 veta me këtë sistem është bazë shumë e mirë, sepse pavarësisht që është moshë e re, eksperienca nuk është e madhe, po ajo që ka rëndësi është që ligji jep goxha garanci. Që ju tani juve nuk i lëviz dot njëri se ka qef. Edhe faktikisht jeni për një jafat shumë gjatë në administratë dhe filloj stabiliteti të bëj që në argun e një dhjetë vjeçari administratë tjetë komplet gjë tjetër. Natyrisht, kur thua argun e dhjetë vjeçari duket shumë, po tjerët vëndet që shikojmë me ziline e kanë administratën qindra vjeçare, nuk e kanë... Që gjë... Administrata është gjëja më e vështirë për të ndërtuar tamam si duhet, se nuk është gjë që e ndërton me si rrugët, ose si shumë gjëra të tjera, po është gjë që kërkon shumë kohë, kërkon burime njerëzore, të përzgjedhura me kujdes, edhe pastaj të kualifikuara hapas hapi që do të thotë vit pas viti. Ti je studente? Ku? Mjekësi e përgjithshme dhe të fundit. Po më pëlqen shumë pjesa e politikëbërjes shëndetësore, prandaj kam marrë pjesë në këtë praktikë. Edhe e kam kryer pjesën në praktikën themujore, në mjekësinë e shëndetësisë, një vit edhe një vit tek KMCAP-ja, Shërbimi Social Shtetëror. Të dyja kanë eksperiencë shumë të veçantë, megjithëse që shërbimi social je më afër mjekësisë, se janë pacienti me vlerësimet, me diagnozat. Ndërsa të pjesa e ministrisë janë shumë të pjesën e politikë bërës dhe si e ndjenë të vetën për para një sistemi të shëndetësorë. Do më dhe ti për përgatitë e shqiptysh në administratë? Në të qenë administratë. Po ti? Unë jam në konsulatë të njështë administratë. A jenë administratë? Ku? Në jam të inspektorat e kontarin për të sektorit, jam inspektorat. Jam të sektorit në bërgjës i kontrolit në tëve dhe të janë të kime. Që kemë bërë? A gjithë të tuën? Po, nuk është në policit. Ne nuk përfshirë në këtë në konstitutë. E gjithë, sështë, në skiberatë sështë. Nga që kemi një shtërë të mëgjën që kemi drejtë të mbajmë armë, dhe kjo në përështë nga... Jo ne, po këtë gacin. Që ti? Unë jam në studente në masë, në institutin, nga ditë të punë. Jam aspirua se të kërkesh administratën. Një nga opcione. Jam të përpjekë për të punuar freelancing, të përpjekuar vetën, për të përpjekuar eksperiencën në Po në administratë ku? Po, normalisht është Ministria e Planifikimit të Territorit që ka temi përgjërje që të marri personi tonë, në qovë se thëtë aplikimi në përmën i dati, që të përdo që është edhe të shkje të rrani. Që të të shikojnë. Pa ti ka shumë kërkesa, është lumë kërkesa shumë. Është konkurencë shumë e fortë. Shumë oferta arkitektës në projekt. Diskutonim pak më parë me djajtin, se po ndanim eksperiencën, për faktin që po të regonte që kështë studuar jashtë, edhe për te i, po temi, duke qëndruar mode, edhe unë kam studuar një periud të studimeve jashtë, edhe... U e studuar? Në Paris, në Devilet. Kjo do të thotë që ne kemi studiuar këtu. Të kujtoja se ndoshta shkolla në Shqipëri janë edhe më kërkuese se sa shkolla tjetër në sensin e kërkesës që kanë deri.
të ndjerë studentë. Kërkonin që të vlerësohen më shumë në CV ata që studiojnë jashtë, por ju shpjegoja që kjo nuk është e drejtë, këtë gjë nuk mund ta bëjmë. Sigurisht që në CV do vlerësohen në mënyrë barabartë diplomat, sepse përndryshe do diskriminonin ata që kanë pasur pak mundësi. Ne kemi gocën arkitekte. Ajo ka studiuar jashtë, po i kemi thënë që në fillim që harrohet shtetin, shiko të ushtrosh profesionin dhe dalësh mbi ujë me forcat e tua. Edhe ajo punoi një periudhë kohë, punoi kështu në një kantier, asistente supervizion në një kantier. Pastaj ka hapur një studio të vetëm drogës. Edhe të rritet. Është profesion i jashtëzakonshëm. E që ta jep të mundësi, pa që të fillosh me diçka të dëmtën edhe... Është profesion i jashtëzakonshëm, por ka shumë konkurencë, do shumë kurajo, do shumë vendosmëri, nuk është kollaj. Nuk është kollaj të mbijetosh, po ku është kollaj e sekundit. Ja, Milena e di se Milena ka studiuar jashtë dhe ka jetuar jashtë, sa aplikime për punë bën një student që mbaron në jashtë. Punësimi i parë është më i vështirë. Për të gjetur punën e parë është më e vështirë. Po sa aplikime bën? 30, 40, 50, 100. Qindra. Do unë kam mbaruar atje, kam për doktoratën atje, isha inxhiniere pra në një sektor ku ka shumë nevojë dhe prapë unë kem bërë në fillim, po do unë mbi 60-70 aplikime. Sigurisht. Dhe në sektorin privat se asë nuk kishte shkuar në jernë në mund që të soja këtë të keqen e punës të administratë. Edhe, shikoja një studim të bërë në Vendet e Bashkimit Evropian, një student, sa do mirë këtë mbaruar, për të marrë punë e parë, mesatarja e intervistave që bënë është 65. Po. Të më thënë, 25 intervista mesatare, mund të kërë më shumë, mund të kërë më pak, po që të shkosh, ta kërkosh punën, të thrasin, të dëgjojnë tonë jo, derisa marrë që punë. Ndërkohë që këtu ke ne jemi mësuar me idejnë që me të parën, me babin, me mamin, me kushuriun, me partin, me ku diun se kë, me rrushvetë dhe hajde të marrin punë e parë, për nuk funksionon. Dhe keqja asaj është dhe që të bën të varur pastaj prej të gjithë këtyre, mamit, babit, partisë. Në një kohë që asnjë nga ju nuk është i varur nga askush, sepse e keni fituar vetë. Jo, dhe pjesa më pozitive nga i pamje morale për administratën, po dhe për ata që futen në shërbim civil, është që në momentin kur e fiton vetë, dhe kur i aty në meritën tënde, është komplet tjetër vetdije dhe është komplet tjetër raport me punën, me institucionin, me prorët, se sa kur je aty si pasojë një ndërhyrje që sot është, nëse s'është, dhe një fuqie që sot e ke, nëse se ke, një mbështetje që sot pa dhanë, nëse të jarë. Dhe reforma ka qenë realisht shumë kundër natyrës, po themi, të shtetit për shumë vite që hajde njëri iq sill, kuptohet ka akoma shumë sepse nuk është se këto fenomene janë eliminuar, po të paktën kur vjen puna te shërbimi civil, te procedurat e departamentit të administratës publike, efekti mik, efekti parti, efekti para, efekti drejtë shqiptar, është minimizuar e zonë shumë. Nuk mund të them që është eliminuar 100%, se dhe ishte gjinjeshtër, po është minimizuar e zonë shumë. Edhe realisht kush lufton e merë. Dhe ka dhe një element tjetër për këta që hynë tani, mobiliteti brenda administratës. Pra, për të bërë karrierë, se tani në administratë hynë vetëm në nivelin bazë, ose shumë pak në nivelin më të lartë. Dhe kjo gjë karrierë për ata që janë brenda. Dhe fakti është që përpara 2013-s kishte zero lëvizje brenda për brenda. Pra njerëzit të rekrutoheshin në një fond të caktuar. Dhe që nga 2014-a këtej, kemi një sër rreth 120-130 njerëz që janë ende shumë pak, po prapë se prapë
kanë lëvizur brënda, i e ngritur në detyrë brënda administratës. Që do të thotë që ju hyni aty për 30-20 vjetë dhe do të bëni karierë brënda administratës. Nuk mundet do të marrësh direkt nga jashtë një drejtor. Ose shumë, me një kuotë shumë të vogël. Kemi një kuotë, një mundësi, po shumë... Më shumë teorike, ndërkohë që ti vetë kur hynë në nivelin e parë, ke gjitha mundësit që të cunosh gjatë viteve të kapësh nivelin më të lartë, duke bërë gjithë shkallët e kualifikimeve, të performancës. Dhe trajnimet vazhdushme, kemi forcuar shumë shkollën administratës, që bën me mira trajnimet tani, dhe çdo vit ndryshojmë kurrikulat për gjërat e reja që bëjmë në administratë. Për shembull, këtë vit kemi bërë një kurrikul të tërë për shërbimet publike sepse kishim shumë mungesa, shumë deficienca në shërbimet publike. Po ti ke konkuruar në portali? Ato që një unë pakën që ka qenë në besë më parë, ta në konkuruar edhe parë të pytër në kësë ka dalë poshë. Portali, me portalin të në shkolla, jemi rreth të 3.000 që të në. Dhe më një rreth 3.000 mësus dhe mësuse që kanë hy me portalin dhe që ka raste dramatike. Njerës që me vitet tërë kanë pritë për shumë dujtojt vjetë, a o par vjetë, e para në portalin. Doli një grua, po doli këshu me diferencë në Tiranë, e cila ishte ardhur mos gabohen nga Gramshi, mos gabohen, dhe kishte 8 vjetë që kërkon të punë dhe nuk gjende punë, për mësuse. Në konkursin e portalit, doli e para, dhe me jërë filloj punë. Në mos gabohen për matematikë, dhe janë rreth 3.000 t'ju. Jo, e që në portali të t'imon të këtë shumë fund, nuk është ideja që ti sa fund të shumë rrosh pas performatës përsa e... Jo, ka dhe i gjë që se shumë njerës ke kuptohen, aty rënditja e pikve është njëra, anë atjetër është përputhja e profesionit tënd, e profitit tënd, me vëndin bosh. Pra, ti mund t'jesh i pari me pikë, po mund t'jesh për, po themi, matematikë. Ndërkohë s'ka vend bosh matematikë. Momenti kur lirohet vendi bosh matematikës, ti je i pari nga të gjithë ata që janë matematikë që shkon te vendi. Qose ti e refuzon vendin, se mund mos jetë i përshtatshëm kuptimin gjeografik, atëherë vjen i dyti, atëherë vjen i treti. Pra, ka të bëj shumë për përputhshmëria midis pikëve të tua dhe vendit lirë, por ama nuk bën vaki që të vi një nga më poshtë dhe të ta marri vendit që lirohet me miqje me lek, sepse është një mekanizëm monitorohet komplet online. Kisa radhës respektuar dhe pjesa profetizimet respektuar që më këmë të të një nëmonë, po dhe fëndi partën të kam një vjetë gati që jam të fushë, e që për indek dhe nga apër të pasë, ose të një kua që dhe është ideja që nuk mund të tjilë është në qofë se nuk je i profilë të asaj vende që kemë bërë. Ne po specializohen për një arsini mesë, për një arsini mesë i tërë, për shkete sociale. Për që është për një masë të tonë, edhe në rejua të jetë në fjallën vetëm në lëmë në respektin e shkete sociale, filozofi, psikologi, edhe lëmë dhe tjera pasaj që janë për të pak më limonat, që është vëdalia, e dukim vëdalia e tjera, po që përësëri, Qytetarinë e fukë të limonata? Dhe e parë si dëmë në krasime të psikologjinë... E mi me të akotë dhe. Limonat nga pesha ke fjallën, po jo në rëndësia. Në rëndësia që dhe dhe. Asaj si është pjesë avlerësimi. Po ju nga jeni nga Tirana, gjithë jeni? Gjithë nga Tirana e? Po je lindur në Tirana. Je lindur mirë ditë. Po kur ka artë? Do të prindi t'i kemi një ditë? Do të prova shkollë të njerë, në të që ndasë një gjithë.
Edhe unë i lindë në Baremësur, jam të që të një ardhë të vetë. Gjerin në Baremësur? Ku ke ardhë? Dhe ke marrë dhivu dhe 2-3 vjeqë. Po mi, ti që është Tiranës. Ti që është Tiranës. Shkollimin, jemi marrë të që. Po ti ku ke qenë jashtë? Në Kshin. Aty kam jetuar me familjen, kam jam larguar që 3 vjeç që jam në Shqipëri, edhe u riktheva në datën 2014, të filluar me gjithë këtë kadrarin e mundimit për të sistemuar nga ana karrierës. Dhe vetë dije jam kthyer jo për shkak të krizës, si shumë ndojnë. Pas sa po mbarova studimet, morë që gjërat, u riktheva këtu. Kishe mundësi për shumë në Greqi që vazhdoja? Kishe gjithë mundësi që të merë dokumentat greke dhe vazhdoja gjithë për sotur dhe aty, refuzova, me i tinë që për i kthejem shumë. Kështu që dyrimi që atë është gjua më e frishë, me që në të përfitoje nga statusi që dhe merë. Ma të kajtë atë vërëzime, që shara që në Shqiptarë që preferojnë të marrë një status më të veçantë, dhe i minoritarë, për shemë, edhe të bëjnë një shërbim është nga 3 milionë, jo 9 milionë që është e në pozicion. Po që nuk kisha dhe një arsye, që të kërë një shkallë t'ilë, preferojnë që të i këtheshe. Te të një, po gjusë një kërë komplet besimë. Mirë, pra, dhe një mirë. Dhe dhe i martuar më duhe, dhe? I thëlluar. I thëlluar? I thëlluar. Po, bashkëvojgjën e nga gjithëtuar për në Greqi? Familje të janë, si që të është të. Po, tu e një? Po, në ministri e marri ishe praktikantë. Imagino, sa të minat pas ka si e lë këtimi. Kërish, që që janë i kompletuar një këtë një këtë aspekt. Shikon? Po ti je vetëm i fejuar këtu? Ka tjerë të fejuar këtu? Jo. Po ti? Dhe njerëzit të duaj. Unë të gjithë kam jam viti i fundit master, kam paruar për Finance Bank, ma të stërën për bitur në Ministria Biznesit. Kam hapë në biznes të në vogër, për duaj që të aplikoj të vetë në përpur, unë jam optimistë, se kam motër në timre shumë, që ka aplikuar Sa herë? Nuk e di, në saksi për që ti që duke të 4-5 herë po. Dhe... Ku përë ndër i motrash? Kam i ta për dhe janë. Për të këtë të rekreacion. Se këtë në bashkit ka në për. Në bashkit. Por që vësë tamë se shpejti, pas si të kalim këtë një disa mua në ambint për të mëstërën që kam përë dhe, do të në tonë që aplikoj këtu. Zë s'pëlqen biznesi jot? Jo, është biznes që nuk është e nevojshme të vije gjithë kohës, më thëmë. A, do t'i bësh të dyja? Pa. Mund të gë dy këtë vjetër dhe të vinë më shumë edhe për eksperiencë pune, për vetën të të gjënë më në kontakt me njerëzit, në ambient pune. Bravo. Dhe vërtetë është në financë ka shumë nevojë. Dhe në gjejmë jashtu shumë njerëz në financë. Aty realisht konkurset përgjithsisht nuk të dali me sukses. Sepse janë edhe ekzigencat janë forta, duhet edhe më shumë eksperiencë, edhe më shumë leximë në mund, si sa edhe aty ka vende bosh akoma. Dhe sidomos në gjithë pjesën që ka lidhje me absorbimin e fondeve të huaja IPA, që është shumë e rëndësishme për Shqipërinë, që të përfitojë fondet IPA fondet europian, dhe ka shumë nevojë për njerëz. Po në të parë se të aplikohet për fondet IPA, do të duhet të bëj praktika për të krijuar një ide për. Po po, është praktika 3 mujore, sa ishte 3 mujore? Jam 3 mujore. Kam bërë që praktikën 3 mujore, por ka një më hapët të ministri. Po, do hapët prapë si vetë praktika, kur hapët tani, e? Tani bërë në Mars, nëse më të bërë. Unë për shumë kur kam atë shumë që në maj ose që maj që shumë. Ok, dërsta për të fillu praktika, në korikën. Që janë 3 mujore. Po janë gogja pozitiva të partijat, se të pakën e kojonat të pasyurën brënda vetës, që qarë do bëjë unë vërtet, dhe më thëmë, në këtë pozicion. Shumë.
të jep sensin e punës. Sepse ke datë përgjegjësinë për vetë, se shikon se tani kam atë orarin, kam punë. Mirë, faleminderit. Kurajo. Kurajo dhe suksese. Me besim gjithçka arrijet. Rëndësi ka që mos rrini të qajeni gjithë ditën çka po bëhet, si po bëhet, si na e morën, si na kështu, si na kështu. Nuk bëhet gjë se këtu, se kështu. Kush i qepet malit që do të ngjisi e ngjit. Shumë faleminderit.